Donika Kadaj Bujupi u kthye aty ku më së miri e gjen veten në Aleancën për Armërinë e Kosovës. Kur të gjithë filluan të tallen me të, shefi i saj Ramush Haradinaj po mendohet të arsitoj pse doli nga AK e u kthy sërish. Zgjodhi pushtetin. I kam rrugë në shardje, kemi rrugëtu për një kohë gjatë, bashkë janë proceset ndishme në vend, nevojitet roli i secilit, Donika ka përvoj në tema politike, në angashim. Haradinaj thotë se ajo nuk ka asnjë kërkesë që është rikthyer, por nuk tregon pse dha mundësi veprimi sërish. Nuk ka bënë një kërkesë, çfarë natyre qoftë, e vlerësimi i saj ishte se du me dhanë kontribut o pamundësue në organizatën politike ku ishme këto ndryshimet që ndodhen edhe e ka vlerësu me e vazhdu kontributi me ne. Qëllim të realizimit të këti program... Donika i Kadaj Bujupi për më shumë vjetë ka qenë antare AK-s dhe deputete e kuvendit të Kosovës nga radhët e kësaj partije. Me këthimin e saj në AK, partija e kryeministit ka 11 deputet në parlament.